duhet shkosh në banes. Për moshën jote nuk lejohet të dal. E ke rrepsisht të ndaluar të dalësh një shkë nga kamza për matë ndër jam. Vazhdon shpirtut. Vazhdo ta kesh. Edhe vazhdo për banes direkt. Para nuk e vroni të sa sigurisht. Po. Vonë spagetë të lëjë të vazhdon në banes. Edhe në distancën me njëri tjetrit. Ai një farmacë do tani. Vetë që kanë dishon për 1000 euro. Ju lutem vendim i ri që vini në banes, mos e thënë ti tani. Ju nuk e mori më pas njëri tjetrit. Ju lutem. Ani i rrafë, unë vetë, ma unë e punë në ishtë. Pa juar nuk nga jojës për në danë, duhet kalosh banesë, për shdo nevoj që të kesh, kjo përshimore, kjo farmaci, do telefonosh bashkim. Po të jojë të dalësh, pa motiv, dhe të finim banesë.